Arsyeja pse e kemi ftuar këtë takim dhe kemi organizuar është edhe të ndajmë ca lajme të mira, edhe të qajmë hallet bashkë, edhe të kuptojmë pak ku jemi. Dhe lajmi I mirë patjetër është skema kombëtare e mbështetjes, e cila do të fillojë shumë shpejt, brenda muajit. Ne do të hapim thirrjen, kemi miratuar një vendim Këshillit të Ministrave për mbështetjen e sektorit, që do të thotë një mbështetje në fakt më e larta ndër vitet që ne kemi pasur, në mbështetje të drejtë për drejtë, ku padyshim fokus të posaçëm do të ketë mbështetja në uljen e kostove të prodhimit nëpërmjet mbështetjes me naftën pa taksa. Skema e cila vitin e kaluar rezultoi që pati një përcithje të lartë të fermerëve, ne kemi pasur rreth 19,000 fermerë të mbështetur. Këtë vit duam të arrisim më tej. Duam patjetër të mbështesim për uljen e kostove të prodhimit dhe fara, fidan, pesticide. Duam të mbështesim edhe për të siguruar një lloj gjurmueshmërie. Unë e di që shumë nga fermerët ankohen për cilësinë e fara fidanëve, për një lloj pasigurie për to. Patëm një problematik vitin e kaluar me domaten, e cila na solli në vëmendje një lloj emergjence në fakt, që ka të bëjë me gjurmueshmërinë. Ne e kishim shumë të vështirë të kuptonim nga vinte origjina e problemit. Dhe për këtë arsye, këtë vit jemi duke punuar në Ministrinë e Bujqësisë së bashku me strukturat tona të territorit, të mundësojmë një kontroll më të mirë dhe ndërgjegjësi më të lartë të fermerëve në fermë. Për këtë do të kërkojmë një regjistër ferme apo një fletore fermeri, të cilën do t'a bëjmë të detyrueshme për fermerët, ku ju të shkruani ku e keni blerë inputin, ku e keni blerë farën fidanin, ku e keni blerë pesticidet, kur I keni hedhur ato, do t'ju avështirësojmë pak punën në administrimin e fermës, por do t'ju ashpërblejmë pastaj këtë punë që ju do të kryeni në fermë me cilësi të produkteve të cilat do të rrisin eksportet tona, sepse objektiv kemi të rrisim eksportet tona, pra të gjejmë tregje të reja, të cilat nuk I kemi në Shqipëri, po kjo nuk vjen pa standarde siguri ushqimore që është baza themeli. Po që duam aty, e kemi shumë të vështirë pastaj të mund të sigurojmë tregje ndërkombëtare me të cilët tashmë po konkurrojmë denjësisht, fal punës tuaj, duhet thënë, është puna juaj kjo, nuk është puna e grumbulluesve, sepse ata pa punën tuaj nuk kanë çeshesin. Do lidhim të gjithë zinxhirin. Së bashku, nga ferma, deri në tavolin apo deri në eksport. Me të gjitha struktura shtetërore në dispozicion. Unë kam kërkuar agjensisë rajonale të ekstensionit bujësor që të jetë në territor, me agronomët e vetë, me ato kapacitetet që kemi, ama ata duhet jetë në territor. I kam kërkuar autoritetit kombëtar të mbrojtjes bimëve, ata duhet vinë të japin asistencë për teknikat e kultivimit, duhet të dinë çfarë po ndodh në fermë. Kemi nevojë që të jemi në territor. Dhe nuk ka nevojë të jetë ministri në territor, domosdoshmërisht. Patjetër unë do jem se këtë detyrë kam dhe e bëj me kënaqësi. Po stafi dhe struktura duhet të jenë bashkë me ju. Duhet të kuptojnë çfarë ndodh. Jo të marrin vesh ne kur është bërë situata problem. Duhet ta parandalojmë problematikën. Kemi shumë interes të mund të rrisim prodhimin në sera. Unë nuk e di sa nga ju këtu kanë sera, se jemi në një pëmishte dhe këtu kemi ardhur, falenderoj zonjën që na mirëpriti në fakt, në një plantacion që ka përfituar mekanikë bujësore dhe që besoi të ul kostot e prodhimit, të rrit rendimentin, të rrit cilësinë dhe këto janë arsyet pse ne jemi fokusuar nëpërmjet mbështetjes së programit të parë në rritjen e mekanizimit. Dhe do të vazhdojmë ta bëjmë këtë gjë edhe më tej, po dhe nafta të duhet për atë traktorin. Ndërkohë që mbështetja në sera do të jetë objektiv primar I skemës kombëtare në bujqësi këtë vit. Duam të rrisim dhe sipërfaqen, duam të rrisim dhe standardin e serave që kemi. Kështu që do të mbështesim deri në 50% të ndërtimit të serave, deri në 13 milion lekë të reja, pra deri në 130 milion lekë. Është një masë investimi shumë rëndësishme dhe unë uroj që ju kush të mund të shprehë interesin, të aplikoj, të mos ta lërë këtë mundësi pa e shfrytëzuar. Ata që kanë objektiv rritjen e prodhimit në sera. Do të vazhdojmë të mbështesim certifikimin organik Global Gap për fermat organike, sepse shohim një trend ndërkombëtar
që gjithnjë e më shumë produktet organike kërkohen me çmime më të larta. Të mund të merren përfitueshmëri më e madhe për fermat organike. E kemi mbështetur ndër vite këtë masë dhe do të vazhdojmë. Do vazhdojmë të mbështesim blegtorin dhe bletarin për krerë. Do të vazhdojmë të mbështesim sektorin e peshkimit, e di që ju këtu nuk ju përket edhe e shihni si konkurrencë, por mos e shihni si konkurrencë, sepse pa tjetër dhe aty ka familje, ju jeni fermerë, ata janë peshkatarë, të cilët, gjithashtu punojnë në këtë sektor, krijojnë mirëqenie të ardhura për familjet e tyre dhe për ekonominë e vendit, ku ne kemi parë eksporte të rritura në atë sektor. Dhe diçka tjetër është që ne kemi detyrën, pa tjetër, të ndërtojmë, të krijojmë mundësinë që të hapen tregje të reja për ju. Unë e di ju e sillni shumë shpesh problematikën që nuk merrni në çmim atë që do donit. Jemi të vetëdijshëm për këtë. Por duhet të keni edhe një gjë parasysh, që shteti I ka instrumentat e ndërhyrjes në treg deri diku të kufizuara. Jo deri diku, po I ka të kufizuara. Pra është kërkesë oferta ajo që krijon kushtet e ekonomisë së tregut, sepse atë këtë sistem kemi zgjedhur. Kështu që shumë e rëndësishme të kuptohet se çfarë roli mund të luajë shteti. Shteti nuk mund ta blejë produktin, as nuk mund t'i kërkojë privatit ta blejë me një çmim të përcaktuar. Pra nuk mund të ndërhyjë. Por pa tjetër, mund të ndikojnë në përmjet politikave dhe atë përvishemi të bëjmë, që të sigurojnë tregjet e reja, të bëjnë marrëdhënie ekonomike, ndërkombëtare me vende ku Shqipëria të mund të tregtojë dhe të eksportojë. Konkretisht, duam të ndihmojmë ngritjen e disa platformave të shitjes së produkteve, ku fermerët të mund të kenë alternativa për të shitur këto produkte. Së bashku me bashkitë, të cilat kanë një rol shumë të madh, duam me ato bashkitë që duan të krijojnë tregje të reja, pra të hapim platforma të reja të shitjes së produkteve. Pra tregje ku fermerët rrisin fuqinë e tyre nëpërmjet bashkimit, në mënyrë që të marrin çmime më të larta. Nuk e di se si janë sugestionime, se si duan marrë, kam pas po që janë pyetur. Me dash e erdhëm këtu. Mos largohemi më. Nuk mund të bëhet një dyshemë edhe një tavan. Për shqitjen e prodhimit. Hajde ta diskutojmë. Kjo është të dim një dyshemë edhe një tavan. Ne kemi shumë informacion dëmse dhe ne s'dim kujt i drejtohemi. Gjojmë nëpër televizor, janë edhe kaq miliard lek ku dëgjojmë, po ne nuk po e kuptojmë se ku. Tani ne ku mund të marrim subvencionime tani për shkakun personalisht I kam të rën, okay, aplikime kam bërë, kupton? Kam marr, nuk them se s'kam marr subvencionime, edhe naftën e mora, edhe plasmasin e mora, se kam qenë në rregull me shtetin, edhe I kam kërkuar këto gjëra. Ndjej që ka një kështu si konkurrencë mes fermerëve që kanë përfituar, grumbulluesve që kanë përfituar dhe fermerëve. Ne nuk jemi në konkurrencë me njëri tjetrin. Struktura e bujqësisë shqiptare kalon në faza të ndryshme. Nëse më përpara kanë qenë vetëm fermerët, vetëm prodhonim, nuk kishim aftësi për të përpunuar produkte, nuk kishim eksporte. Mbështetja ishte te fermerët. Na duhej të rrisnim kapacitetet përpunuese. Na duhet të rrisim ato. Dhe ato kushtojnë. Nëse nuk hidhet financim aty, ato nuk do të ndodhin. Dhe nëse nuk ndodhin ato, ti nuk ke çfarë prodhon, se do prodhosh dhe do erësh në kanal. Kështu që njëra nuk zëvendëson tjetrën. Ato duhet ecin paralelisht. Ne deri në vitin 2014 kishim sa gishtat e dorës pika grumbullimi. Tani llogarit bëj vetë se sa prodhim ka pasur për të shitur ato pika grumbullimi. Sot ke 240 ca. Jo të gjitha janë bërë me fondet e shtetit, natyrisht. Fati jonë I mirë ishte dhe punë e madhe I jashtëzakonshme ka qenë që ne hapëm një portë e çelëm një port që të mund të aksesojmë fonde nga Bashkimi Evropian, se me buxhetin e shtetit nuk ja dilim dot I bënim këto investime. Ardhja juaj neve nga lecon jashtë masën. Vjet me naftën ka qenë mirë. Ne që aplikuam mirë, kishëm dhënë shumë shok, po pse s'aplikove ose s'kam nipti. Ose s'kam ato fermeri, kartën. Hajde. Edhe u dogjë. Sikur të shtohet dhe çikim shumë e nafta do jetë mirë. Për fermerët e kamarit. Do dali data e aplikimeve. E rëndësishme është që në fillim të bëni aplikimin. Për ditën e parë, mos harxhoni kohë. Për naftën. Edhe për naftën, edhe për serat, edhe për inputet. Bani faturën e inputeve të fara, fidanve, të plerave me vete.